وَيُحَذِّرُكُمُ اللَّهُ نَفْسَهُ. Edhe të kjo pjesë ajetit po du mundale edhe për pak qaste. Qështë ka thot ajeti? Ajeti 30 surën Ali Imran. Allahu i kërcënën në përmjet vetës se ti robrit e ti. Një prej formave dhe mënyrave kur Allahu i kërcënën robrit e ti është edhe forma kur Allahu i thët tokës dhe i jep urdhër tokës dridhu. Dhe si rezultati kësaj vinë tërmetet dhe dridhjet dhe levizit e tokës. Mbasi që para pak dite ka ndodhë tërmeti i cili e të meroj mbar botën një Japoni është aktuale, ulemaja thonë Allahu te baraka wa taala në përmjet tërmeteve donë me i kërcnu njerëzit dhe donë mi uqu mesaj njerëzve, këthëhuni të Allahu, njiheni Allahun, po jo të gjithë njerëzit e kuptojnë këta. Se toka është ushtari Allahut, kur Allahu i thët tokës dridhu, a e s'ka qare pa o dridhu. Sa më dridhu, sa sekonda, që kjo konë 8 sekonda, 8 sekonda, po? Po me bëmë u dridhu toka 80 sekonda, po 800 sekonda, po 8000 sekonda, toka Allahut është gjellu ala. Toka i bën ibadet Allahut në formën matë përpikt. Vetëm njerëzit edhe gjend, Allahu i kalon të lirë me zgjidhat a rrugën e ibadetit. Çdo krijesë tjetër përpas njerëzve dhe gjinve i bojnë ibadet Allahut me dëshirë apo pa dëshirën, tau'an au karha, me dëshirë apo pa dëshirën tonë i bojnë ibadet Allahut. Këtë janë musliman. Çdo krijesë, cilës do botë që i takon, botës bimore, botës shtazore, botës ngurt, trupat qëllor, krejt nga që ka dim dhe nuk im, krejt janë musliman. Krejt ju ka ndërzu Allahot. Krejt i bojnë i batet Allahot. Vetëm njëriu dhe gjini është i lirë dhe Allahu e kalon të lirë, ja ka përgadit rëthanat e atila, i ka ndihmu aj me zjedhë rrugën e mirë dhe të drejt, e nëse preket prej shejtanit dhe ndjek shejtanin, atëre lakon nga rrugën e drejt dhe e merë rrugën e qërsëkaqeve dhe devjan. Allahu në rujtë vlazen. Se edhe pak edhe po kalojmë te ajeti 4. Disa njerëz kom pas rastin javën që shkojmë thanë, "Morë hoxha ki lexu në për gazeta, a ki ndin dëgju, po thonë kam u bë tërmete, po tutën." Alhamdulillah. Alhamdulillah, kjo tutë mirë është. Po tutën. Po ne thash, "Morë vëlla, inshallah zbohet, po edhe më u bë, çka kem me bona?" Po ti thuj, inshallah zbohet. Jo, për thanë hoqë, kishë më bo. Vëllahi, na nuk jemi të mirë, nuk jena ashtë mirë sa që mës më bo. Na e meritojmë, po Allahu është rauf. Ka shumë më shirë. Ishallah Allahu na prekë me rahmetin e ti, e na mbronë prej ndoni dënimi, prej ndoni musibeti, që vjenë si rezultat i gjunahqarve, të cilët i kanë shpallë luftë Allahut dhe i rebelohen Allahut dhe tregojnë arrogancë ndaj Allahut dhe tregojnë armiqësi përballë urnave të Allahut dhe nuk dojnë më kon rob të dëgjushëm. Allahu na ruaj ti ya Rabbi. Është ajeti 45, 46, 47 në surën Nahl ku Allahu thot jalla wa ala afa amina alladhina makaru sayyiati an yakhsifa Allahu bihim al-ardha aw yatihum al-adhabu min haythu la yash'urun أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم. Edhe këtu ajete jon ajete trishtuese, kërcënuese. Mirë, po prapë në fund Allahu te baraka wa taala flet me emrin e tij të madh Ar-Rauf, shumë i mëshirshëm dhe i butë. Thot Allahu i madhreshëm, ata të cilët zhytën në punë të këqija, a thuval, këta jonë të sigurt se këta nuk i gëlltit toka, nuk i lëshën toka, nuk u shembet toka, e ledhine me kërus se i atë. Ata që jonë zhytë në këqia, në shumë të këqia, se i atë në gjuhën arabe, kjo ka ardhë në formën e shumësit, në shumë të këqia, ata që jonë zhytë, e kanë përli shpirtin e dynën shumë të qia, qëta njerëz? A kanë këta garancë? A mos jënë këta të sigurt
me këtë gjendje të keqe që i kanë, se Allahu nuk bën që toka këta me i gëltit, toka këtune mi u shemb. Jo, a ka dikush garantës? Që japë një informatë shumë interesant me tërmetin e fundit një aponi. Ndashta dhe jo e keni pas rast me e ledzu dhe me e për cilë. Ne e dim që populli Japan në aspektin e teknologjisë dhe të shkencës jënë të partës. Dhe teritori dhe vendi ata ku jetojnë karakterizohet me shumë dridhje të tokës. Ata jënë imun ndaj tërmeteve, po këtë tërmete kënë shumë i fëqeshëm. Ata trajnohen vazhdimisht, ata marin kurse, si me reagu kur ka tërmete. Dhe një kësisht, shteti i ka obligu njerëzit e shkencës, njerëzit e menqur, me bo studime e studime, me bo përpjekje, një forma po formë tjetër, me pas paralajmërime, para se me ndohë këto tërmetet dhe këto dridhje. Dhe ata, mas shumë kohë studime që kanë bo, kanë arrit me zbulu një aparat, tash unë nuk e di si quhet ai, atë aparat e kanë vendosë në fund detit, e kanë instalu, dhe aja aparati, një farforme, tash unë si amater, po mundona me spjegu, komunikon me botën e detit, me dukurit që ndodhin në det, rrymat detare, krejt ato që ka ndodhin. Dhe aja aparat është i lidhëm në buz detin, në brek detit, me një farloj antene, e cila komunikon, kjo poshtë është si një farloj radari, komunikon, dhe kjo antena me një herë për që në dhal, në bazën që meret me këto studime. Ata kanë arrit një farloj, kanë ky aparat dhe ky mekanizëm që shkencëtare njërës të meqem kanë derë dhe mund, këta kanë arrit me e kuptu sinjalin, e kanë kuptu. Mirë po, ushtari Allahot është më i madhë. Pse? Sa Allah është huwa ala kulli shay'in qadir. Allah është i plot fuqishëm mbi çdo gjë. Kjo nuk vjen në kundërshtim me ligjet e Allahut. Nëse ka njerëz të mëshëm që shkenca atyre u mundson me arrit që ti me pas sinjale, me pas, me shumë më i para me kjo rregull. Mirë po. Tash po i kthejnë ajetit. Ata që jënë zhytë në gjinohet të mëdhaja, a kanë sigurie dhe garantë se Allah o token nuk u ashembë? A ka dikush, a ka në i birë nënë që dhe dhëtë une, a edhe një mas meje? Ja. Edhe ata që e kanë Toshiben, edhe Siemensin, edhe Samsungin, e s'pëdi që farëthirëma, krejt. Ska. Allah o po i sfidan. Kjo sfid. Allah o po bën një sfid. A ka në i trim. Kush o i da i? Që thot unë kom garancë dhe jam i sigurt se toka mu nuk më shembet, shembet toka. Au yatihum al-adhabu min haythu la yash'urun. Thot Allahu thot ose Allahu atyre u dërgon dënim kur ata nuk e presin. Kur nuk e presin, Allahu ju çon dënimin. Au ya'khudhuhum fi taqallubihim fama hum bimu'jizin. Thot ose edhe ata kur janë habitur, jonë të habitur, o jonë të fjetë, jonë të hongër, jonë të pi, jonë të lujtë, jonë të uknaqë, jonë ku e di une, Allah asë në gjelime në atërë. Nuk jonë të pakapshëm, pëthët Allah, fëma humbi muqjizim, këta që bojnë gjuna dhe zhytën harame, këta nuk jonë të paprekshëm. Fjala i paprekshëm dhe i pakapshëm të Allah nuk eksistën. Gjithë kush është i prekshëm për Allahun, pse? Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allahu është i plot fuqishëm mbi çdo gjë. Au ya'khudhuhum ala takhawuf. Apo Allahu i merr dhe i dënon kur ata ndinë dhe frikë. Fa inna rabbakum mir po masqura masqet çton e krisnimeve. Allahu tash e përfundon. Fa inna rabbakum mir po dijeni se Zoti juaj Raufun Rahim është i but, është i mëshirshëm për ju. Prap, rezultati në del, po mëst ishte mëshira dhe bëtsia Allahut, që ka meritojnë gjynahqartë dhe haramgjit, Allahum ju bo,
Po Allah është le raufun rahim. Allah është i butë dhe shumë i mëshirëshëm. Allahu ju jep afat. Allahu i duron. Allahu a qënë rizkun. Allahu a jep shëndetin. Aty në gjunahqarëve më të mëj. Allahu thotë, mësë për këthejhen. I toleran. Ju jep një afat. Edhe një afat. Edhe një shansë. Edhe një shansë. Ju jep risk. Ju jep forcë. Ju mundësën e të krejtë ato dreshnit e tyre me imri. Pse? Le raufun rahim është i butë dhe shumë i mëshirëshëm. Po mos ishte mëshira Allahut Azza wa Jall, unë po du me e marë vetëm një dimenzion ose vetëm një aspekt gjunahëve. Prej rahmetit Allahut, prej butësis Allahut, është që Allahut ka bo me dijen e ti absolute, ka bo që gjunahët mos me pas erë. Po të kishin gjunahët erë, sa gjunahën në bojmë shumë, s'kish mujt me mejt, me ndajt burin nga të grusë. S'kish mujt me ndajt baba edhe nona me fmit. S'kish mujt. Sa gjunahën në bojmë njerëzit, s'kish mujt të me ndajt me vetë vetën tonë dhe qfar flitsije i shekon ti dhe onë. Po pe i rahmetit Allahut, Allah ka bo gjunahët mos me pas erë. Sa gjunahqar e shkelin tokën Allahut Azza wa Jalla. Sa gjunahqar të mëj e shkelin tokën Allahut Azza wa Jalla. Ka të atil që i ka 30 vjetë, 40, 50, 60 vjetë, kur nuk ka thonë Allah. Kur s'ka thonë? 60 vjetë knaqet me të mirat Allahut. Që 60 vjetë a i knaqet të shvizu të mirat Allahut. Kur 60 vjetë nuk ka thonë Alhamdulillah. S'ka thonë? Allahu edhe këta e duran. E duran? E duran asë duran? Po bo, e kush jena na mos me duru? Se ne nga njëherë i dhënohemi. Nga njëherë dhjeni nati. E të kryqja heki. Fëqia jote shumë e vogël. Për bëhë fëqis Allahot. Aja pe duran? Aja pe duran? Aja pe duran? Aja pe aja për rastin. Pjep shansa. Pse? La raufur rahim. Allah është shumë i mëshirëshëm dhe shumë i butë me robrit e ti.